Partisë Demokratike. Uroj që jeni sa më mirë, më shëndet ju dhe familjet tuaja, operatorëve, gjithë punonjësit e medias që keni qenë po kështu pjesë e vijës së partë përballjes me pandeminë COVID-19 dhe pasojat e kësaj pandemie, duke bërë detyrën tuaj shumë të rëndësishme, krah për krah, stafit shëndetësor dhe punonjësit e tjerë të sektorit publik dhe privat që kanë ndihmuar shqiptarët në kohë të vështira. Sot e kam thirrur këtë konferencë për shtyp të bashkëbisedim me ju, për të trajtuar në veçantë një problem i cili po zmadhohet me shpejtësi të frikshme dhe po prek të gjitha familjet shqiptare, duke shkaktuar pasiguri, varfrim dhe papunësi në të gjithë shtresat e popullsisë, natyrisht duke prekur më shumë ata që janë më të pambrojtur dhe në pamundësi ekonomike, dhe kjo është pandemia ekonomike, e cila po i zë vendin me shpejtësi pandemisë së virozës së COVID-19. Natyrisht që këtu jemi dhe pavarësisht se këto dy muaj na janë dukur shumë të gjatë, e mbaj mend fare mirë se edhe para pandemisë njerëzit ishin të varfër. Fatkeqësisht sjellja e qeverisë Rama gjatë pandemisë i ka bërë edhe më të varfër, ndërkohë që po e shtyn Shqipërinë drejt një krize të thellë ekonomike. Ky është një shqetësim të cilin e paraqitëm prej ditës së parë, ku kërkuam krahas masave për mbrojtjen e popullsisë dhe për sigurimin e mjeteve të mjaftueshme shëndetësore për gjithë aspektet e përballjes me pandeminë, që nga testimet deri tek trajtimi i cmurëve, të merreshin urgjentisht masa për ekonominë. Kërkesat tona bazoheshin rreth parë në një analizë realiste të gjendjes ku ndodhej vendi, edhe para pandemisë, edhe para tërmetit 26 nëntorit. Shqipëria në këto vite jo vetëm që s'ka ecur me të njëjtin ritëm si vendet e rajonit, po ka bërë pas. Po ju jap një shembull. Vetëm para pak vitesh Shqipëria dhe Serbia kishin të njëjtin borx publik, 70% e prodhimit brendshëm bruto. 70% e asaj që krijonin qytetarët e secilit vend në vit ishte shuma apo sasia e borxhit publik në të dy vendet. Ku jemi sot? Sot Shqipëria vazhdon të ketë një borx të lartë, i cili po të kjetë parasysh edhe fatura e koncensioneve për llogaritë deri në 84%. Serbia ka shkuar në 54.6%. Ka ulur borxhin, ka financuar eksportet, ka financuar teknologjinë e informacionit, ka shtuar vendet e punës. Ndërkohë që ne vetëm gjatë këtyre 8 javëve për shkak të mungesës totale të kujdesit për ekonominë dhe për njerëzit, kemi humbur vetëm sipas statimeve mbi 60.000 vende pune. Shifra mund të jetë 2 herë më e lartë se kaq. Le të marrim Kosovën. Përmes formalizimit kryesisht, ka shënuar 6.000 vende të reja pune gjatë tyre 2 muajve. Edhe një herë, vetëm sipas statimeve, ne kemi humbur 10 herë më shumë, 61.000 vende pune. Pse jemi këtë situatë? Jemi në radhë parë sepse këto 7 vite buxheti shqiptarëve, taksat e shqiptarëve, të cilat janë rritur nga vitin vit, nuk kanë shkuar as për të stimuluar ekonominë, as për të mbështetur biznesin, as për të mbështetur eksportin apo teknologjinë e informacionit, apo teknologjitë e reja që krijojnë vende pune, as për të stimuluar investimet e huaja në vend, por kanë shkuar për një grusht oligarkësh me PPP-ra dhe koncensione, të cilat jo vetëm nuk kanë shtuar vlerën e ekonomisë shqiptare, jo vetëm nuk kanë shtuar vende pune, po kanë marrë atë pak oksigjen që duhej më shumë se kur në kohën e pandemisë të shkonte tek njerëzit nevojë dhe tek bizneset në stres të jashtëzakonshëm. Sot që flasim, për ta thënë edhe më shkoqur, deri dje Thesari shënonte një shumë totale prej 13.7 milion euro të paguara për paketën e parë, 27.8 milion euro për paketën e dytë, në total 41.5 milion euro. Kaq është shuma totale që Edi Rama ka dhënë për 3 milion shqiptar, ku janë qindra mijëra të papunë, qindra mijëra që kanë humbur vendet e punës dhe biznese në një stres të jashtëzakonshëm. Me të vëshë ka dhënë më shumë për 2 kilometra unazë, oligarkëve të kunaza e re. Të gjithë e dini, apo jo?
Një pjesë për jush keni qenë gazetar që keni mbuluar atë ngjarje, operatorët po kështu, qytetarët e dinë fare mirë. Me TVSH, shuma që u dedikua për atë projekt korruptiv është më e madhe se sa shuma që ka ndarë dhe ka dhënë për shqiptarët në këto 8 javë të varfrimit dhe torturës ekonomike dhe të bukës gojës për qindra mira familje dhe të stresit dhe të pasigurisë për qindra mira biznese. Kjo vjen për një arsye të thjeshtë. Edhe gjatë pandemisë, sikundër para pandemisë, sikundër para dhe pas tërmetit, qeveria Rama nuk ka hequr dorë nga një tipar karakterizues prej ditës së parë, vendosjen e interesave të një grushti oligarkësh mbi interesat e 3 milion shqiptarëve, mbi interesat akute të atyre që kanë nevojë për ndihmë ekonomike, mbi interesat afatgjata të shqiptarëve, të fëmijëve të shqiptarëve, të zhvillimit të ekonomisë, të rritjes së produktivitetit, të rritjes së konkurrueshmërisë në rajon dhe më gjerë, të thithjes investimeve tuaja, të hapjes konkurrencës, jo. 5 veta kanë të drejtë të bëjnë punë, 5 veta kanë drejtë marrin frymë ekonomikisht në Shqipërinë e Edi Ramës. 5 oligark, të cilët mbushin xhepat e Edi Ramës dhe pushtetarëve me afera të pastra korruptive siç janë koncesionet dhe PPP-t. E vetmja gjë e re në Shqipërinë e Edi Ramës janë koncesionet dhe PPP-t korruptive. Asnjë financim për ekonominë. Gjatë javës që po mbyllet, kam takuar përfaqësues të grupeve të ndryshme të biznesit. Dhe ajo që bashkon takimet që kam patur me përfaqësuesit e industrisë fasonëve, me përfaqësuesit e shoqatave të turizmit, me shoqatën kombëtare të biznesit vogël, me këshillin e agrobiznesit shqiptar, dhe në ditët e ardhshme edhe me disa prej shoqatave tjera të prodhimit në vend, është se gjendja është shumë e vështirë. Dhe se kriza ekonomike po thellohet, ndërkohë që qeveria jo vetëm nuk po ndihmon, por nuk po ndal tenderat korruptiv dhe PPP-t korruptive. Si pasojë e kësaj sjellje, mund shikoni se cili është realiteti konkret për ata që duhet ishin në qendër të vëmendjes dhe duhet pas 7 vitesh taksa të rritura, fatura të rritura të përfitonin diçka. Kam paguar 7 vjet taksa. Taksat janë rritur më shumë se në çdo vend tjetër të Ballkanit dhe të Evropës këto 7 vite në Edi Ramën. Faturat janë rritur më shumë se në çdo vend tjetër të Evropës në këtë qeveri, të energjisë, të ujit, tarifat e pastrimit, e gjelbrimit, taksat vendore, gjithçka është rritur. Dhe tani kur kishin nevojë për ndihmë, ndihma ka munguar. Për 95% atyre që kishin nevojë nuk ka arritur akoma as 100 darkë. Ndërsa atyre që ju është dhënë diçka, shikoni se çfarë ndihme ju është dhënë. Po marr disa raste. Janë raste konkrete, por për arsye privatësie nuk po përmend emrat e kompanive përkatëse. Biznes Bar Kafe, i vetpunësuar me 2 banakier dhe 3 kamarier. Kosto për pasta, kosto për paga dhe sigurime 1.510.000 lek në muaj. Kosto qiras 650.000 lek në muaj, flas pend vjetra. Kosto për drita ujë 530.000 lek në muaj. Kosto për taksat vendore, pagesat për ekonomistin, komisione bankare, kosto administrative, 55.000 lek në muaj. Totali kostove të këti biznesi, 2.820.000 lek në muaj. Kjo është fatur konkrete. Mbështetja nga paketat, 6 herë paga mbijetesës, 1.560.000 lek. Për të paguar nga xhepi biznesit, mbetën akoma 1.280.000 lek, pa logaritur këtu fitimin e munguar që ishte afro 800.000 lek në muaj. Logari konkrete. Tjetër situatë për ta kuptuar që nuk është rasti izoluar, por është e shtrirë në të gjithë biznesin e vogël. Biznes Bar Kafe më i vogël, i vetpunësuar, me një person që punon vetë nga mëngjesi deri në darkë. Sigurime 81.000 lek në muaj. Qira 600.000 lek në muaj, drita ujë 220.000 lek në muaj. Taksa vendore, pagesat për ekonomist, komisione bankare, kosto administrative, kasa fiskale e tjerë 70.000 lek në muaj. Totali 970.000 lek në muaj, mbështetja me të ashtu quajturën pagesë mbijetesës 260.000 lek në muaj. Nga xhepi 710.000 lek. Duhet paguaj. Duhet paguaj për marsin, për prillin dhe për majin. Klinik dentare, i vetpunësuar dentist plus një asistente. Paga dhe sigurime 560.000 lek në muaj. Qira 800.000 lek në muaj, drita ujë 225.000 lek në muaj.
kosto për taksa vendore, ekonomist, komision bankare, kosto administrative, kasa fiskale, 65.000 lek në muaj. Totali, 1.650.000 lek në muaj kosto. Naturisht të mbyllur për shkak të pandemis, përfiton 2 paga mbjetese, vlera 520.000 lek, i mbetet për të paguar nga xhepi 1.130.000 lek të vjetra në muaj. Kopësht privat për fëmi, i vetë punësuar plus 4 punonjës. Paga dhe sigurime 1.300.000 lek në muaj, qira 600.000 lek në muaj, drita dhe ujë 305.000 lek në muaj, edhe njëherë taksat vendore, ekonomist, komision bankar, kosto administrative, kasa fiskale, 75.000 lek në muaj. Fatura konkrete që i disponojmë. Totali 2.270.000 lek në muaj. Mbështetja nga paketa, 5 herë paga mbjetese, 1.300.000, i mbeten 970.000 lek në muaj, pa llogaritur fitimin e munguar për 500.000. Dhe në fund fare parukerit, me një vetë punësuar që punon nga mëngjesi deri në darkë, sigurime 81.000 lek në muaj, qira 200.000 lek në muaj, drita ujë 83.000 lek në muaj, taksa vendore, ekonomist, komisione bankare, kosto administrative, kasa fiskale e tjerë 44.000 lek në muaj, totali 408.000 lek në muaj kosto. Përfiton 260.000 lek të vjetra pagën e mbjetesës, i mbetën 148.000. Këta janë ata fatlum që përbëjnë një pik në detin e dhimbjes dhe vuajtjeve që ka shkaktuar masat prej Covidit, që kanë përfituar pagën e mbjetesës. Po ata që nuk e kanë përfituar, ata duhet përballen me koston totale. Çfarë do të ndodhë pas 31 majt me mijëra qytetarë që kanë humbur vendet e punës? Çfarë do të ndodhë me ato biznese që nuk do të hapin dot dyert? Sepse edhe me rregullat e shpallur tani, 40-50% për shembull e sektorit të bar-restoranteve, që është një sektor me peshë goxhat madhe në Shqipëri, nuk hapin dot dyert sepse nuk kanë hapësirat jashtë. Pra përjashtohen automatikisht nga futja në aktivitet. Çfarë ndodh me këta që kanë 3 muaj pa punë sa i përket pagesës qirave? Çfarë ndodh me kredit dhe kësat e kredive? Çfarë ndodh me mijëra që nuk kanë përfituar absolutisht asgjë, as i kacide? E kuptoni që gjendja është dramatike. Këto biznese po shkojnë me shpejtësi të madhe drejt falimentimit. Ndërkohë, një gjë nuk ka ndryshuar, ju shkojnë prapë faturat e energjisë, ju shkojnë faturat e ujit, fatura energjisë, si që dëgjuat dhe para 4 ditësh nga përfaqësuesit e biznesit vogël, ju shkon afrofe në një muaj, kur ata, për shkak të rregullave, nuk kanë ndezur dot asnjë poç. Ende asnjë mas për turizmin. Rregulla në hava, po absolutisht asnjë mas për ta mbështetur, si që edhe konstatuat, apo konstatuam bashkarisht, gjatë takimit që pata me shoqatën e turizmit. Ndërkohë, fermerët që kanë qenë në krizë të vazhdueshme gjatë tyre 7 viteve, sot janë në krizën më të thellë që mbajnë mend. Gjithë besoj keni parë pamjet e fermerëve në Korç që hodhën patatet. Është një rast, po ka mijëra raste të tilla anë mban vendit në gjithë zonat bujqësore, blektorale, ku fermerët ndodhen në pikën e tyre më të ullët të mbjetesis. Qëfar kemi për balë kësaj? Një qeveri pa absolutisht asnjë plan. Në kulmin e kësaj krize, ndërko që numrit pa punësuar vështuar, ndërko që numri bizneseve në vështirësi dhe drejt falimentimit shtot frikshëm, shikoni qëfar bëjnë, brenda natës, marin vendimin dhe botojnë brenda natës në fletore zyrtare për të grabitur teatrin kombëtar. Brenda natës. Merret vendimi dhe botohet në fletore zyrtare. Për të mbështetur shqiptarët, ju deshën 2 javë për të marrë vendimin, për të dhënë me pikatore disa lekë që akoma nuk kanë mbritur, dhe ju desh prapë 1 apo 2 javë për të botuar në fletore zyrtare. Kur vjen puna për të mbështetur njerëzit, që ndodhen para kësaj krize të thellë, zgjaten e stërzgjaten për të dhënë ndihmë me pikatore. Kur vjen puna për të grabitur, brënda ditës, brënda natës, bëhet vendimi dhe publikohet në fletore zyrtare. Në këtë situatë, ku ndodhet vendi, dhe me një qeveri që e ka lëshuar plotësisht në rënjet lirë ekonominë shqiptare, ajo
që po ndodh normalisht dhe në vendet tjera, në Shqipëri do të jetë disa herë më e rëndë. Besoj keni parë edhe projeksionet e publikuara së fundmi, të cilat tregojnë se për shkak të përqasjeve të ndryshme që qeveritë në rajon kanë pasur ndaj ekonomisë, edhe rezultatet për njerëzit do të jenë të ndryshme. Kështu, ndërkohë që vende fqinje si Maqedonia e Veriut apo Serbia kanë orientuar edhe para pandemisë parat drejt zhvillimit, drejt eksportit, drejt thithjes së teknologjive të reja dhe vendeve të punës, dhe kanë dedikuar paketa shumë të mëdha, deri në 2 fish më të mëdha se tonat, 3 fish më të mëdha se tonat, dhimbjet do të jenë shumë të lehta. Botimet e fundit të Fondit Monetar Ndërkombëtar i nxjerrin hapur këto kontraste dhe gënjeshtrat e kryeministrit për mbështetjen që ka bërë. Fondi Monetar Ndërkombëtar e thot fare qartë me shifra se paketa e ndihmës direkte e Shqipërisë është vetëm 0.86% e prodhimit brendshëm bruto. 3.2% është e Serbisë, si përqindje e prodhimit brendshëm bruto. Dhe kjo është arsyeja pse Shqipëria parashikohet të ketë një rënje ekonomike që luhatet sot midis 5 dhe 7% dhe me siguri do të shkojë duke u thelluar. Ndërkohë, Maqedonia pret një rënje ekonomike prej vetëm 1.4%, Serbia vetëm 2.5%. Këto janë burimet e Bankës Botërore. Pra lidhja shkak-pasojë është fare e qartë. Një qeveri që edhe në kohë pandemie e ka patur mendjen të favorizojë koncesionet dhe oligarkët, të çojë paratë shqiptarëve për të paguar afera të dyshimta dhe të shpenzojnë total deri më sot që flasim për gjithë shqiptarët një shumë më të ulët se sa 2 kilometra të aferës tek Unazare, po e çon ekonominë në gremin. Ky ka qenë dhe është fokusi kryesor dhe do të jetë fokusi kryesor i Partisë Demokratike dhe i opozitës. Pandemia COVID-19 ka lënë pasojat e saj, i takon shqiptarëve dhe vetëm shqiptarëve mirënjohja për kufizimin maksimal deri më sot dhe kujdesin për të vazhduar sa të jemi të mundur, sepse sa i përket qeverisë ja lidhi duar dhe sytë mjekve pa testime dhe mbetimi vendi me testimet më të ulta në rajon. Por tani, pandemia ekonomike, kriza ekonomike që po pllakos, është kërcënimi numër 1 për mirëqenien e familjeve shqiptare, për ekonominë tonë kombëtare dhe mund të them edhe për sigurinë kombëtare të Shqipërisë. Ndërkohë që janë hedhur dhe vërsulur përsëri me aferat e vjetra korruptive, që nga koncesionet e reja që dhanë para 2 javësh tek zaptimi trualit të teatrit kombëtar duke ia dhënë Bashkisë Tiranës, që është lavatrice e parave të pista të drogës, çdo ndërtim i ri që shikonin Tiranë, ose të themi shumica dërmuese, financohen drejt për drejt nga parat e drogës. Me hir apo me pahir, zhvilluesit janë sot të detyruar të pranojnë pastrimin e parave të pista të drogës përmes lavatriçes së pastrimit të parave të drogës që është Bashkia e Tiranës, ku krye betonieri bashkë me Edi Ramën po bëjnë eksaktësisht të kundërtën e asaj që i premtuan qytetarëve të Tiranës. Po zaptojnë çdo shesh të lirë, po kërcënojnë çdo kënd që nuk i bindet vullnetit të tyre për të betonizuar çdo hapësirë që ka mbetur në Tiranë. Po kjo nuk është zgjidhje dhe kjo jo vetëm që nuk e shpëton ekonominë, po do ta thellojë edhe më tej krizën, në veçanti edhe krizën e sektorit ndërtimit dhe të shitjeve të pasurive të patundshme. Pra, nuk e meriton emrin qeveri, është një regjim i cili në grahmat e fundit e ka të skalitur në ballë dhe në valigjet që po bëjnë gati të i marrin në largime sipër, atë që në mënyrë të pandërgjeshme e projektojnë
te një grup shumica ortakësh të tyre, kap çat kapësh. Kjo është qeveria kap çat kapësh para se të ik. Por dëmi që po i shkakton ekonomisë kombëtare dhe familjeve shqiptare është i pallogaritshëm dhe i parikuperueshëm brenda një kohe të shkurtër, nëse nuk ndalin një orë më parë aventurizmin, hajdutrin dhe kalimin e fondeve të shqiptarve edhe në kushtet e pandemisë të një grusht oligarkësh me cilët kanë 7 vjetë që vjedhin dhe batërdisin buxhetin e shtetit. Pa tjetër. Momentalisht në sheshin Skënderbej, policia po ushtron terror ndaj disa qytetarëve, të cilët po protestojnë kundër ndryshimeve në kodin penal. Është ushtruar dhunë nga disa persona, janë shoqëruar disa të tjerë. Keni një koment pasi këto persona rrezikojnë dhe të arrestohen me ndryshimin në kodin penal? Informacionin po marr tani nga ju, siç e pat tani po kontrolloj edhe po. Është e njëjta gjë që ndodhi edhe dje dhe pardje. Duhet ta dënojmë me ashpërsinë maksimale këtë sjellje prej regjimit. Kjo është një shkelje elementare drejtave të njerëzit. Është trajtimi, ky lloj trajtimi që i bëhet në mënyrë antikushtetuese, antiligjore njerëzve që po protestojnë për liritë dhe drejtat e tyre kushtetuese, nuk ka vend. Nuk ka gjasë të ndodh në një vend që pretendon të hapë negociatat me Bashkimin Evropian. Kjo është një ngjarje tipike për një regjim i cili edhe shtetin, edhe ekonominë e ka vendosur në funksion të një grushti njerëzish. Protesta e qytetarëve është një liri e patjetërsueshme, absolutisht asnjë gjendje e fatkeqësisë natyrore nuk mund të kufizojë të drejtën për të protestuar. Natyrisht, si kudo tjetër, qytetarët marrin masa për të respektuar distancën dhe për të siguruar kushtet e higjienës personale në mënyrë që mos të shkelen ato udhëzime që kanë bënë me shëndetin. Por nëse këto kushte zbatohen, asnjë shtet përveç diktaturave nuk ka drejt të kufizoj liritë dhe drejtat e njeriut, ku e drejta për të protestuar, e drejta për të mbledhur dhe për të ngritur zërin, është elementare. Ndaj duhet ta dënoj me ashpërsi më të madhe këtë që po raportoni se po ndodh, dhe ju siguroj që më njëherë pas kësaj konference për shtyp do ta ndjekim hap pas hapi. Dhe një pyetje dytë, pak më parë përmendët te faktin që trualli i teatrit kombëtar ka kaluar bashkisë, duke qenë se duket sikur është betejë e fundit për të hapur rrugë prishjes së teatrit. Një vit më parë keni bërë një kontratë me teatrin ku keni deklaruar që jeni në krah të tyre. Nëse në këtë betejë të fundit do jeni sërish bashkë me persona që po qëndrojnë teatrin? Asgjë nuk ka ndryshuar në vendosmërinë tonë prej ditës parë. Ne kemi 2 vite e gjysmë që e bëjmë të betejë bashkë me artistët, bashkë me qytetarët, do ta çojmë të betejë deri në fund. Dhe kushdo që me këtë akt i shpall luftë artit, qytetarisë dhe normave elementare të demokracisë dhe Europës, sepse Europa nostra ka dedikuar fonde për restaurimin e teatrit, duhet dhe sa na takon ne do të përballet me të gjitha pasojat e kësaj grabitje. Por ajo që tregon fare mirë është që mbrëm Edi Rama dhe Rion Velien nuk i ka zënë gjumi, jo për barkun bosh të qindra mira qytetarëve dhe fëmijëve të tyre, as për hallin e mira bizneseve që po shkojnë drejt falimentimit, por për të përdorin pandemin për të grabitur dhe për të çuar deri në fund aferën korruptive të pastrimit të parave të pista me grabitjen e trullit të teatrit. Dhe për këtë asgjë nuk ka ndryshuar, përkundrazi jemi më të vendosur se kur të bëjmë gjithçka që ne kemi në dorë bashkë me qytetarët, bashkë me artistët, për t'i përballur me pasojat e veprimeve të tyre. Osman Stafa, News 24. Zoti Pasha, në fillim të kësaj pandemie, qëndrimet e Partisë Demokratike ishin jo politike, por ishin ide apo sugjerime se si mund të menaxhojmë më mirë situata.
Javët e fundit mund të themi që Partia Demokratike ka lëshuar akuza ndaj qeverisë për mos menaxhim të mirë të krizës ekonomike dhe po ashtu edhe për disa tendera sekret që po sipas jush janë abuziv. Pyetja ime, do vazhdoni të keni po të njëjtën qëndrim ndaj qeverisë deri tani apo me lehtësimin e masave që pritet të ndodhin në javët në vazhdim do të keni një strategji tjetër, pra për të përgjigjur qytetarëve? Dhe nëse ka një strategji, ku konsiston kjo? Spari për ditës së parë, gjithçka që ne kemi thënë dhe kemi bërë, ka qenë orientuar tek qytetarët. Ne nuk e kemi betejën me një qeveri të marrë fund moralisht, me një qeveri ilegjitime, e cila në ditën e parë, në orën e parë që do të vendosin zgjedhjet e lira të ndeshme, do të marrë fund me turpin më të madh që ka marrë fund ndonjë qeveri ndonjëherë në 30 vite në Shqipëri, dhe do të shporret, do të mbahet mend vetëm për gjërat që s'duhen bërë, s'duhen përsëritur, por e kemi patur me vuajtjet, dhimbjet, deri të merret që kanë përjetuar shqiptarët këto 8 muaj, këto 8 javë, më falni, dhe që po vinë përëndohen. Pse? E vërteta është që shumë pak shqiptarë e kanë marrë atë pak ndihmë që u premtua. Dhe e vërteta është që Edi Rama dhe qeveria e tij gënjeu shqiptarët kur tha se do ndihmonte të gjithë varfrit dhe të gjithë papunët. Shumë prej jush keni shkuar me kamerat tuaja dhe vetë personalisht dhe keni parë gjendjen e të varfërve dhe të papunëve. Por keni parë po kështu edhe gjendjen e bizneseve. As ata nuk kanë marrë mbështetjen e premtuar. Gjendja sot është shumë më keqe se ç'ishte para një jave. Dhe kështu siç po vazhdojmë do të jetë shumë më keq pas një jave, shumë më keq pas një muaji, e shumë më keq pas 2 apo 3 muajsh. Prandaj, detyra jonë kryesore është të bëjmë gjithçka që kjo gjendje të marrë fund një orë e më parë. Nga kjo pikpamje duhet ta them fare qartë. Në kohën e pandemisë detyra jonë ishte të bënim gjithçka për të kontribuar për lehtësimin e pasojave, por jo për të korrigjuar qeverinë. Koha tregoi si gjatë dhe pas tërmetit, ku i la njerëzit akoma i ke njerëzit në çadra, me ato lekë që harxhuan për inceneratorët e Edi Ramës, Arben Ahmetajt, Erion Velijajt dhe bandës së Lushnjës, me ato inceneratorë që po grabisin milionat e shqiptarëve, mund kishin blerë kontejner të përshtatur për banim për të gjitha familjet e mbetura pas tre. Mendoni pak këtë. Një antar i bandës Lushnjës dhe dy prestanomet e tij, Edi Rama, Arben Ahmetaj dhe Erion Velijaj, përfitojnë nga kjo aferë korruptive më shumë para se sa çdo të duheshin për të strehuar në kontejner të gjithë banorët e mbetur pas tre nga tërmeti. Anullimi i koncesioneve korruptive do të mjaftonte që Shqipëria të kishte një paketë ndihme për biznesin, për të punësuarit dhe për familjet nevojë, të njëjtë, pse jo edhe pak më të mirë se sa e Kosovës, ku në fakt e ka në 1/3 e nivelit të Kosovës, nuk po krahasojmë as për Maqedoninë e Veriut, as me Serbinë, vetëm me Kosovën. Pra, është qartë që qeveria nuk ka menduar asnjë çast për njerëzit. Tjetër gjë ka thënë, tjetër gjë ka bërë. Dhe pasojat tani janë të dukshme dhe të prekshme për gjithë. Nëse 4 javët e para ishin javë të mpirjes, edhe të frikës dhe të intimidimit nga koronavirusi, por dhe të pasigurisë për nesër, sot shqetësimi i çdo shqiptari është pasiguria për nesër, pasiguria ekonomike për nesër. Është kriza ekonomike që po pllakos dhe që ka një emër dhe një shkaktar, Edi Ramën dhe qeverinë e tij. Edhe një herë, Serbia, Maqedonia e Veriut, Kosova kanë dedikuar fondet për ndihmuar qytetarët nevojë, për ndihmuar biznesin. Kanë dedikuar fonde për të injektuar likuiditet, për të mos i lënë të falimentojnë. Ndërsa këtu u prit derisa biznesi i erdhi thika në fyt dhe u detyruan të çregjistrojnë nga sigurimet shoqërore me letra 61.000 njerëz. Edhe një herë, duke patur parasysh shkallën e informalitetit, numri i atyre që kanë humbur vendet e punës gjatë këtyre 6 javëve, për llogaritë të jetë 2 herë më i madh. Po e dini u çdo tot 120.000 të shponsuar për 8 javë, për një shoqëri prej maksimumi 2.8 milion, mund të jemi edhe më pak. Me siguri jemi edhe më pak. E kuptoni çdo tot kjo, kjo nuk është një shifër. Kjo është një tmerr. Dhe për këtë
ju lusë të jeni sa më të pranishëm të kata që i vuajnë të pasoja, të gratë e bizneseve të ndryshme që nga fasonerit e tjera që kanë 2 muaj që s'marin as një pagë, as pagën e mbjetesës, tek biznesi vogël, që ose nuk merë asgjë, ose e merë shumë vonë, dhe me të nuk arrin dot të lajë si që pat as gjysmën e kostove. Ku do t'i marrë ato lekë? Ku do t'i marrë ato lekë për të paguar pjesën tjetër të kostos? Pa keni ju një strategji? Një sekund. Se për strategjin po flasim, kjo strategji është. Strategjia është fare e qartë. Një qeveri që i shërben pakicës dhe që është bërë barë për shqiptarët, nuk mund të jetë kur zgjidhja. Kriza e pandemisë vetëm e konfirmoi këtë. Po, të flasim për diçka pak më të prekshme për shqiptarët. Çfarë do të ndodhë? Sot është data 9 maj. Çfarë do të ndodhë për 22 ditë me 31 maj e tutje? Edhe me këta që përfituan atë që kishin përfituar. Çfarë do të ndodhë? Se fatura do të mbeten fatura. Konsumi ka rënë, sepse ka rënë xhiro, sepse njerëzit për një kohë gjatë janë detyruar të kryejnë nevojat elementare me orar të reduktuar dhe me keqja me të ardhurat të reduktuara. Çfarë do të ndodhë pas 31 maj? Çfarë plani ka kjo qeveri për të mbështetur sektorin e biznesit vogël që është 70% e ekonomisë shqiptare? Çfarë plani ka për të ndihmuar ata fermer? Pse vjen patatja e Egjiptit dhe i mbyt fermerët shqiptar nga Shishtaveci në Korç e kudo tjetër? Pse? Kush ndan përfitimet me importuesit e patates e Egjiptit? Apo të mishit derrit nga jashtë dhe shkatron fermerët e mishit derrit? Po marr dy shembuj konkret që mu dhan gjatë takimit me shifra konkrete. Po kjo është e shtrirë kudo në çdo sektor. Në çdo sektor, në çdo pjesë të bujqësisë dhe blegtorisë. Nga lule shtrydhet tek agropërpunimi. Të gjithë të braktisur. Të braktisur përpara pa subvencione, tani dy fish të braktisur. Pse? Sepse favorizohet një grusht importuesish. Nuk ka linja kredie për t'i mbështetur, subvencione harroje, dhe ndërkohë as nuk e çajn kokën për një nga aspektet më të rëndësishme në këtë kohë, që është si do ta çojmë prodhimin në treg. Një qeveri e përgjegjshme do vendoste rregulla për këtë punë. Do thoshte që fjala bie, paketat ushqimore që blej, do t'i blej me specifikime të tilla që të favorizojnë prodhimin vendas. Nuk do e marr mishin e ngrirë nga importuesi që më ngroh xhepin, po do deklaroj që mishi duhet të jetë i freskët dhe detyrimisht do ta marrim mishin shqiptar, se mish të freskët nga Brazili nuk sjell dot, apo jo. Po nuk mendoj për njerëzit, mendoj për xhepat e tyre. E njëjta gjë për biznesin e vogël. Por imagjinoni, në qoftë se kishin vendosur, do të kishin vendosur të paktën atë që vendosi Kosova për biznesin e vogël. Dhe nuk do të kishin futur në sherr qiramarsin me qiradhënsin. Imaginoni se sa më të qetë, më të lehtësuar, do të ndiheshin sot qindra mira të vetëpunësuar të biznesit vogël. Në fakt, po ju ikën mendja e kokës, dhe kanë drejtë. Se asgjë s'kanë marrë, dhe pas 31 majit asgjë s'kanë për të marrë. Pse? Sepse parat të shkojnë tek oligarkët. Është hera tretë që po e them, po kjo është një shifër që fletë sa 1000 fjalë. 41 milion për gjithë shqiptarët në kohë pandemie ndim direkte, aq sa japin oligarkëve tek Unazare me 20 milion euro kilometri. Ndani një sekond të kjo dhe e kuptoni që nuk kemi të bëjmë më me një qeveri, po me një regjim pakice, e cila si përpara edhe sot vazhdon të vendos interesat e pakicës mbi interesat e shumicës shqiptarëve. Duhet, më falni, edhe çka duhet të them tu. Më thonë shumë që ka një paqartësi mes qytetarëve sa i përket detyrimit ligjor të qeverisë për t'ju përgjigjur financiarisht. Dhe nga njerën të punën tonë, sa gjëra dhe si dëgjojmë apo si kuptojmë kohë. Nuk ma merte kur mendja që shqiptarët në masë do t'i duhet kohë ta kuptojnë që pagesat janë detyrimi qeverisë, nuk janë lëmosh, nuk përbën ndere dirama. Me ligjin për fatkeqësitë natyrore është detyrim ligjor të dëmshpërblejnë çdo dëm që shkaktohet për shkak të masave të marra nga qeveria. Njësoj si në kohë përmbytje.
Edhe në këtë kohë, çdo të dojmë shkaktuar biznesit, çdo të dojmë shkaktuar qytetarëve, është përgjegjësi ligjore, është detyrë, detyrim me ligj i qeverisë t'ju dëm shpërblej. Nuk po shpenzon parat e veta. As parti socialiste. Po parat e taksave të shqiptarve për të kryer një detyrim kushtetues dhe ligjor. E ka detyrë me kushtetut me ligj që për çdo dëm që keni psuar për shkak të kufizimit lirisë, për shkak të mbylljes biznesit, për shkak të pamundësisë për të mbledhur apo çuar në treg prodhimin bujqësor, t'ju dëm shpërblej. Me ligjet e Shqipërisë, me kushtetutën e Shqipërisë, kjo është detyrë e qeverisë, është e drejtë e qytetarëve, nuk është lëmosh. Ne kemi thënë prej ditës parë, po duket se ka akoma njerëz që nuk e kuptojnë që kjo është një e drejtë e qytetarëve. Në çdo situatë është e drejtë e qytetarëve. Për tek këtë detyrim ligjor ka një fakt tronditës. 7 vjet shqiptarët kanë paguar taksa të rritura. 7 vjet shqiptarët kanë paguar fatura të rritura. Dhe kur erdhi dita që kishin nevojë më shumë se kur për të ndihmë, nuk morën apo morën më pak se sa oligarkët tek Unazare. Kaq është vlera e shqiptarëve përballë vlerës së 10 oligarkëve për Edi Ramën dhe për qeverinë e tij. Dhe kjo është arsyeja pse Shqipëria po shkon drejt një krize të thellë ekonomike, me papunësi dhe me varfëri të skajshme. Sepse në vend që të ndihmoi biznesin të mbante në punë ata njerëz, e detyruan dhe njëherë po them 61.000 të çregjistroheshin dhe sot janë shtuar ushtrisë së papunëve. Ka luksin Shqipëria të mbas qofë një biznes nëse arrin ta shpëtoj? Ka luksin Shqipëria të mbas qofë një vend punë nëse arrin ta shpëtoj? O një qeveri e papërgjeshme që i shërben pakicës nuk mendon kështu. Mendon ç'a mund të bëj unë fitim këtë kohë, ç'a mund të kapun këtë kohë. E prandaj shohim sjellje të tilla si ajo e mbrëmshme ku brenda natës u mor vendimi dhe u botua vendimi për të grabitur tokën e teatrit kombëtar. Sunja Musaj nga Ora News. Ka zëra nga bazat e opozitës në rrethe që Partia Demokratike po përgatitet për protesta, sigurisht për mbështetjet e qytetarëve dhe për gjitha këto padrejtësi që ju thatë. Sa i vërtetë është ky lajm? Nuk ka asnjë lajm, sepse Partia Demokratike ka bërë, bën dhe do të bëjë protesta gjithkohën. Partia Demokratike ka organizuar protestat më të mëdha në vend, ka thirrur protestat më të mëdha në vend, ju ka qëndruar afër dhe ka mbështetur protestat më të mëdha në vend dhe do të vazhdojë ta bëj këtë, kështu që vetëm për këtë mos u surprizoni asnjëherë. Mos u surprizoni, në çdo kohë do të jemi në krah njerëzve për drejtat e tyre, do të mbështesim protestat e tyre drejta dhe do të thrasim njerëzit në protestë, nëse ka diçka që shoqëron historinë 30 vjeçare të Partisë Demokratike, është shpirti i protestës kundër padrejtësive në çdo moment dhe në çdo çast. Sotë Basha, për ta bërë pak më konkrete atë që opozita sugjeron për qeverinë dhe për ta bërë krizën ekonomike në cilën po përballemi më pak të ndjeshme për gjithë bizneset, por edhe për qytetarët. Ju përgjatë 2 muajve të fundit keni ofruar alternativa, një pjesë e cilave në fakt u përkthyen edhe në vendime nga qeveria. Konkretisht, tani, çfarë sugjeron opozitat? Ketë vazhdimësi të paketave lehtësuese, ketë një amnisti për bizneset sa i takon taksave apo faturave të energjisë elektrike dhe preket edhe çështjen e kredive. A sugjeroni ju një shtyrje sërish nga bankat të pagesave të kredive për bizneset apo për familjet e prekura? E vlerësoj shumë pyetjen, Eugene, po duhet të them që ne për një kohë shumë të gjatë kemi propozuar në mënyrë konkrete hapat që ne do të hidhnim nëse do të ishim drejtim të vendit. Këto hapa, siç edhe ju e dini fare mirë, kanë qenë të bazuar në gjendjen aktuale të ekonomisë dhe në shifrat aktuale të buxhetit të shtetit. Buxheti është pasqyra më e qartë e politikë bërjes. Aty ti kupton se cilat janë prioritetet e vërteta të një qeverie. Fjala bie, në qoftë se ti shikon që në shpenzimet publike zë një vend shumë të madh rrugët, e kupton që ajo qeveri ka prioritet rrugët. Nëse shikon që ka një peshë të madhe të subvencionet për bujqësinë, e kupton që bujqësia nuk është thjesht fjalë goje, por është një prioritet i vërtet i qeverisë. Shikojeni buxhetin sot dhe çfarë do të kuptoni? Që prioriteti i qeverisë vazhdon të mbeten 10 oligark me koncesionet, të cilat vazhdojnë të financohen me lekët tuaja, me lekët e qytetarëve shqiptar. Kjo në kushtet e pandemisë është tradhti kombëtare. Është tradhti kombëtare. Të marrësh lekët e shqiptarëve, të varfruar edhe më shumë prej pandemisë, dhe në vend që t'ju a kthesh atyre, sepse tani kanë më shumë nevojë se kurrë,
të vazhdosh të paguash një grusht oligarkësh me cilët ndanë parat, se këto janë të gjitha afera korruptive. Pra sa kohë që vazhdon kjo, ne nuk mund bëjmë, të vazhdojmë të bëjmë propozusin e paketave pa fund. Kemi propozuar ne një paket e cila po të realizohi, do t'jepte shqiptarve frymarrjen financiare, do t'jepte qeverisë hapësirën financiare dhe shqiptarve frymarrjen e nevojshme për të kaluar sa më lehtë edhe periudhën e karantinimit dhe për t'i dalë përpara pasojave ekonomike. Prandaj ju lexova në fillim të bashkëbisedimit shifrat dhe e krahasova situatën në Shqipëri jo me vendet e tjera europiane, por me fqinjet tanë, të cilët prioritet kanë patur paketat e ndihmës ndaj biznesit, prioritet kanë patur ndihmën financiare ndaj njerëzve që kanë humbur punën apo ju kanë lënë xhiro kur kanë qenë vetpunësuar apo kanë qenë pa punë. Dhe prioritet do të thotë që kanë shpenzuar para për ta. I kanë hequr nga të tjera zëra dhe prioritete buxhetore dhe i kanë çuar te prioriteti vetëm që është ndihmosh njerëzit, ndihmosh ekonominë. Çfarë ka bërë Edi Rama? 0.86% ndihma më e ulët direkte në rajon dhe në Europë. Pse? Sepse vazhdon të paguaj shuma stratosferike të taksave të shqiptarëve për koncesione, sepse edhe në kohë pandemie e ka mendjen për të vjedhur. Prandaj shkojnë tenderat sekret. Pas ka rënë dhe zjarri në një nga katët e Ministrisë së Shëndetësisë, tani që Spaku filloi hetimin. Keni dëgjuar apo jo? Ka rënë zjarri në katën e katërt të zyra prokurimeve e Ministrisë së Shëndetësisë para disa ditësh. Kam paralajmëruar prej kohësh që arsye kryesore pse Edi Rama nuk publikon, siç e ka për detyrë, ofertat, kontratat e tenderave sekret, është sepse po manipulohen dhënat. Si duket që kanë dalë dot me manipulimin dhe i kanë vënë flakën. Po uroj që të kenë mbetur mjaftueshëm gjurmë, sepse ky është një test për jetë a vdekje për Spakun. Nëse dështon në këtë test, praktikisht Spaku i ri ka lindur i vdekur. Prandaj duhet i bëj thirrje prokurorëve që të procedojnë me hetimin me transparencë dhe komunikim me publikun, se bëhet fjalë për taksat e shqiptarëve në kohë pandemie, dhe të refuzojnë çdo formë presioni apo joshje nga Angela Gaci, Taulant Balla, Ulsi Manja dhe korrierët e tjerë të Edi Ramës, të cilët nga mëngjesi deri në darkë ushtrojnë presion pranë Spakut për të mbyllur hetimet kundër korrupsionit. Ky është një test cini shqiptarët, jo vetëm opozita, po e shikojnë me shumë vëmendje. Dhe jam i sigurt dhe faktori ndërkombëtar. Dhe askush nuk ka për t'i falur nëse nuk ngrihen lartësinë e detyrës për cilën u krijuan, për të hetuar korrupsionin dhe për t'i vënë prangat zyrtarëve të lartë të korruptuar. Nëse mund të bëj edhe një pyetje tjetër, një test shumë i rëndësishëm për shtetin ligjor në Shqipëri do të jetë edhe çështja e teatrit kombëtar. Një vit më parë ju zoti Basha keni qenë bashkë me artistët dhe pas asaj proteste keni mundur edhe fizikisht të futeni brenda teatrit kombëtar. Ditën kur nëse qeveria apo bashkia e Tiranës do ta çojë deri në fund këtë hap që kanë ndërmarr fadromat do t'i drejtohen teatrit kombëtar. Ju dhe Partia Demokratike do t'jeni fizikisht për ta ndaluar këtë akt? Partia Demokratike dhe unë kemi bërë, do të vazhdojmë të bëjmë detyrën tonë në raport me teatrin kombëtar, do të bëjmë gjithçka që ne kemi në dorë, dhe nesër do të vendosim para përgjegjësisë me dorë të hekur të gjithë autorët e kësaj afere korruptive. Ti jesh i sigurt për këtë. Nuk i kemi braktisur dhe nuk do i braktisim në asnjë çast. Do bëjmë gjithçka që ne kemi në dorë. Natyrisht, dhunuesit e shtetit ligjor, grabicit e teatrit, janë ata që do të mbajnë përgjegjësi. Unë personalisht, bashkëpunëtorët e mi dhe çdo qytetar, do të bëjmë gjithçka që ne kemi në dorë, por nuk është ky test i shtetit ligjor. Është naivitet besosh se në Shqipëri ka shtet ligjor. Shteti në Shqipëri ka rënë prej kohësh. Ky është shteti i shqiptarëve sot, që dhunon protestuesit në mes të sheshit, që grabit paratë shqiptarëve në mes të pandemisë për t'i ndarë me një grusht kompanisht të korruptuara që sjellin prodhimet farmaceutik apo mjekësore apo pajisjet mbrojtëse me 2, 3, 4 fishin e çmimit në kohë pandemie për të vjedhur, dhe që përgjithë shqiptarët ndanë të njëjtën shumë që ndanë për oligarkët e Unazës së Re në 3 muaj pandemie. Pra këtu nuk ka shtet ligjor. Asgjë s'ka ndryshuar nga ajo që na detyroi të merrnim vendimet tona para një viti.
Ky është një shtet prekartoni, ky është një regjim Facebooku. Shqiptarët dhe perspektiva jonë europiane dhe vetë socialistët e ndershëm do të përfitojnë nga dhënia fund një ore më parë kësaj situate, që është arsyeja vetme pse ne vazhdojmë të jemi të investuar tek përmbyllja e reformës zgjedhore dhe hapja dritës jeshile për të rikthyer legitimitetin demokratik përmes zgjedhjeve të lira të ndershme, një parlamenti legjitim dhe një qeveri e përgjegjëse para qytetarëve dhe jo robinj apo ortake të krimit organizuar dhe të oligarkëve. Për të mbetur tek teatri. Po, të lutem. Nina Malohu, Report TV. Gjatë kësaj periudhe a keni patur një komunikim me ndërkombëtarët për sa i përket reformës zgjedhore dhe nëse po, a ishte ndërhyrja e tyre apo është nxitur takimi në sonës? Absolutisht jo. Partia Socialiste nuk është interesuar në reformën zgjedhore. Partia Socialiste ka që nga fillimi punës që i përgjigjet platformave tona serioze dhe profesionale me deklarata boshe dhe cinike të përfaqësuesve të saj në Komisionin e Reformës Zgjedhore. Ndaj, duke patur parasysh të situatë, e vetëm gjë që shpresoj është që t'i vërë gishtin kokës, Edi Rama t'i vërë gishtin kokës, dhe të lejoj përfundimin një orë më parë të reformës zgjedhore si pas propozimeve dhe kërkesave të opozitës të bazuara mbi gjetjet e Osobe Odirit, sepse një gjë është e pashmangshme. Nuk ka forcë në Shqipëri tashmang, dhe ky është ndryshimi politik. E vetëm gjë që ka ndorë Edi Rama sot është për një herë të paktën të vendosë interesin e shqiptarëve mbi interesat e veta dhe t'i hapë rrugë ndryshimit të pashmangshëm politik me votë, ose përndryshe të zgjedhë rrugën tjetër, sepse ndryshimi politik dhe largimi i tij dhe qeverisë së tij është i pashmangshëm. Kupa është mbushur dhe është derdhur. Zoti Basha, Rovena Cerka, TVT. Fillimisht faleminderit që na e dhatë mundësinë për të bashkëbiseduar sot dhe për të zgjidhur të gjitha pikpyetjet që ne kemi. Do doja të dija qëndrimin tuaj personal dhe të Partisë Demokratike sigurisht për zgjerimin e një pike karburanti që po ndodh në Lungomare në Vlorë. T'ju rikujtoj që kryeministri para pak ditësh me datë 1 maj konkretisht ka theksuar se ky karburant është shndëruar në një vlerë të shtuar të arkitekturës urbane për Vlorën dhe se ka mbetur një peshqesh nga KÇK-ja. Duke qenë se u shprehët edhe për kolegen se do të jeni krah protestuesve, dy ditë më parë ka pasur një protest nga disa qytetarë, ndoshta nuk jeni informuar, jam informuar. Me të drejtë sepse pjesa më e madhe. Jo, jam informuar. Jam informuar sepse Partia Demokratike Dega Vlorë ka qenë krah këtyre protestuesve. E para. Unë kam qenë dyta, personalisht aty dhe nuk kam parë asnjë përfaqësues të Partisë Demokratike. Me siguri që nuk e keni skedën e plot të antarëve të Partisë Demokratike as të TVT-ja. Me siguri, por është një protest që kam mbështetjen tonë të plot dhe të degës Partisë Demokratike në Vlorë. Është rast tipik i Edi Ramës, që tjetër gjë thot e tjetër gjë bën. Aty ku interesat e tij, të pushtetit të tij dhe të pasurisë të tij cënohen, aty shpiken standardet e reja dhe ky është rasti tipik i karburantit të Lungomare, po nuk është rasti vetëm. Qëndrimi juaj personal? Qëndrimi im personal dhe qëndrimi i Partisë Demokratike, që janë një dhe të pandar, është qartësisht kundër këtij akti korruptiv dhe një thirrje vlonjatëve për të hapur syt. Në fakt, të hapur i kanë tani, e kuptojnë fare mirë se ky është një njeri dhe kjo është një qeveri që ka vetëm dy risi: mashtrimin dhe grabitjen. Ku kanë interesat e tyre, bie në gjithë standartet. Ku ka interesa financiare të përfshira, bie gjithë standart. Edhe një pyetje të fundit. Pa tjetër. Gjatë fushatës së zgjedhjeve të kaluara, i kërkuat shqiptarëve që të grisin teserat e LSI-s. A, duke parë raportet e fundit të kryeministrit me presidentin, a jeni penduar që jeni tërhequr nga kjo deklaratë? Më vjen keq që ata të cilët ndjekin televizionin tuaj dhe që shpresojnë në përçarjen e opozitës për të mbajtur në këmbë një regjim hajdutësh dhe garbicish, duhet ta dëgjojnë shkoqur edhe nga unë, siç e kanë dëgjuar nga çdo aleati imi. Opozita është e bashkuar, fundi Edi Ramës është i pashmangshëm. E vetmja gjë që ka ndorë Edi Rama është lejoj qytetarët të zgjedhin ndryshimin me votë,
ose të përballet me zemrimin e tyre legjitim dhe me gjitha pasojat sociale dhe ekonomike që do të sjellë bllokimi apo manipulimi i procesit zgjedhor për cilin është investuar personalisht para 6 javësh duke kërkuar legalizimin e kanabisit dhe për cilin ka nisur bashkë me kuponën e lartë socialiste dhe kuponën e banditëve të Partisë Socialiste procesin e kanabizimit në gjithë vendin. Dhe për cilin janë informuar shumë mirë dhe janë djeni edhe partnerët tanë ndërkombëtarë. Laku në qafën e kësaj qeverie regjim po ngushtohet. Investimi Lulzim Bashës dhe i Partisë Demokratike është asia ndryshimin me sa më pak kosto për shqiptarët, por ndryshimi është i pa shmangshëm. Fundi i kësaj qeverie është i vullosur. Dhe shqiptarët meritojnë e do të kenë zgjedhje të lira të ndershme, ose do të bëjnë atë që bën çdo shoqëri europiane kur i mohohen të drejtat themelore. Ju faleminderit. Qofse s'keni pyetje tjera, është e kënaqësi që ju kisha në seli dhe shpresoj dhe uroj që procesi i transparencës përmes informimit dhe pranisë tuaj në gjitha pikat e dhimbjes dhe të vuajtjes shqiptarëve të mos ndalet në asnjë çast, e tjeni, si çdo të jemi dhe ne, në krah të çdo qytetari që kërkon drejtën e tij, të bashkojmë forcat tona, secili nga pozita vet, për të kundërshtuar çdo akt të këtij regjimi për të mbytur zërin e lirë. Ju kujtoj dhe dua ta ndaj se nga kjo sallë këtu problemi juaj i medias lirë shqiptare ka qenë një nga problemet kryesore që kam diskutuar në samitin e Zagrebit. Shqetësimi është i jashtëzakonisht i madh dhe dua të ndaj lajmin e mirë se Bashkimi Evropian Tërësi dhe Partia Popullore, që është partia më e madhe në Bashkimin Evropian, do të jenë krah të medias lirë dhe të gazetarëve në Shqipëri. Ndaj ju shty dhe ju inkurajoj të vazhdoni të kryeni misionin tuaj fisnik, të patrembur dhe të paintimiduar, për të raportuar ashtu siç është gjendja gjithmonë më e keqe, më e rëndë ekonomike e shqiptarëve dhe për të raportuar shkeljet prej regjimit të drejtave themelore të njerëzit, siç janë ato që sapo më raportuat dhe që do të ndjek më njëherë pas kësaj konference të protestuesve në sheshin Skënderbej. Ju faleminderit, e miru pafshim.